Në Shqipëri, kryeministri Edi Rama dhe kryetari i opozitës Lulzim Basha pritet të takohen për të diskutuar mbi reformën në drejtësi dhe atë zgjedhore. Palët janë dakord në parim, pasi zoti Rama zyrtarizoi përmes një letre ftesën për një bisedë të përbashkët. Ky është takimi i parë mes drejtuesve të dy forcave kryesore politike në vend, në një moment tensioni është të larta mes palëve dhe kur procesi i reformës ndodhet në një fazë kritike. Nga Tirana njofton korrespondenti ynë Armand Mero. Kryeministri Edi Rama ripërsëriti sot ftesën drejtuar kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha për të takuar dhe biseduar për reformën në drejtësi. Një ditë më parë në një intervistë për Top Channel-in, zoti Basha kishte shprehur gatishmërinë për të biseduar pa kushte me kryeministin në çdo moment. Nisur nga kjo gatishmëri, kabineti i zotit Rama ju drejtua kabinetit të zotit Basha me një letër duke theksuar se ftesa që kryeministri i ka dërguar zotit Basha mbetet gjithmonë e hapur. Në fund të marsit të shkuar, kryeministri i ftoi publikisht në një takim kreun e opozitës, i cili nga ana e tij e refuzoi atë duke e kushtëzuar me zbatimin më parë nga ana e shumicës së vendimeve të gjykatës kushtetuese për mandatet e tre deputetëve socialistë. Në letrën e sotme, kabineti i zotit Rama thekson se kryeministri është i gatshëm të takohet me kryetarin e Partisë Demokratike që nesër në orën 11. Zoti Basha është sigurisht i mirëpritur të caktojë orën e takimit në çdo rast. Duke qenë se vendi i takimit është lënë në zgjedhjen e kryeministrit, ai mund të zhvillohet në sallën e hartave në godinën e Këshillit të Ministrave, thuhet në letër. Zoti Basha ju përgjigj pozitivisht ftesës, por takimi është i pamundur për nesër për shkak të një agjende ndërkombëtare të konfirmuar më parë, shkruhet në përgjigjen kthyer kryeministrisë, ku saktësohet se kryetari Basha është i mundur të realizojë takimin duke nisur që për ditën e mërkurë, 1 qershor. Takimi i pritshëm vjen në një moment kur procesi i reformës në drejtësi duket se ka mbetur pezull pasi opozita paraqiti një seri propozimesh lidhur me tekstin e ndryshimeve kushtetuese të rishikuar nga ekspertët e misionit amerikan të ndihmës ligjore, OPDAT dhe atë të misionit evropian, Euralius. Dy ditë më parë zoti Basha deklaroi se opozita është dakord me pjesën që ka të bëjë me antikorrupsionin dhe se ka pranuar propozimet e ndërkombëtarëve lidhur me vendimarrjen për emërimet në institucionet e drejtësisë, ndërsa shprehu vërejtje për strukturën e re të sistemit. Por ndërkohë zoti Basha ka ngritur si një çështje urgjente dhe ndryshimet në kodin zgjedhor, pasi sipas tij, pa garantuar zgjedhje të lira të ndeshme, Shqipëria nuk mund të shpresojë hapjen e bisedimeve për anëtarësinë në Bashkimin Evropian. Për këtë arsye, sipas kabinetit të zotit Rama, kryeministri do të jetë i shoqëruar nga kryetari i Komisionit Parlamentar për Reformën e Drejtësi Fatmir Xhafaj, si dhe nga kryetari i Komisionit për Reformën Zgjedhore Bashkim Fino. Zoti Basha është më së mirëpritur të vijë i shoqëruar sipas dëshirës së tij. Në kuadër të këtij takimi, kryeministri do të dëshironte të trajtonte së bashku me kryetarin e Partisë Demokratike çështjen e reformës në drejtësi, atë të reformës zgjedhore dhe çdo çështje tjetër me rëndësi dhe interes të përbashkët, përfundon letra e kabinetit të kryeministrit. Nga ana tjetër, kabineti i zotit Basha është përgjigjur se për ditën, vendin dhe formatin e takimit veten të gatshëm të nisin me njëherë kontaktet për të nisur raportimet e nevojshme. Nëse takimi do të finalizohet, është ende herët për të vlerësuar rezultatin e pritshëm, por sidoqoftë, është së paku një sinjal të tensionimi. Për zyrtarinë e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.